komunikimit me veten. 60 ditë. 60 ditë. 60 ditë. Sot jemi me 5 prill. Sfida që po ftoj veten është të bëj 60 video në 60 ditë pa u ndalur, për të parë se sa do të profesionalizohem në aftësitë komunikative dhe montazhuese. Edhe nëse kanali im nuk do të rritet, të dyja këto aftësi do më ndihmojnë mua në botën e gazetarisë. Dua të ndjek nëse do ndryshoj karakteri im, pak i mbyllur dhe i turpshëm brenda këtyre 60 ditëve, dhe dua të verifikoj a ka kjo të bëj me profesionalizimin në diçka. A thua kur je profesionist në çfarëdo lloj fushë të rritet dhe vetbesimi në vetvete? Si ndryshon njeriu kur ka besim në vetvete? Besoj se ky rrugtim do më mësoj për veten këto gjëra dhe më shumë.